Vendyn është përfshirë gjatë natës nga temperaturat e ulta dhe reshje bore në disa zona. Reshjet e borës kanë përfshirë pjesën më të madhe të qarkut të Dibrës, Korçës dhe Elbasanit. Sipas informacioneve në disa njësi të thella të Dibrës, trashësia e borës ka arritur në 40 cm. Në disa zona ka mungesë e energjisë elektrike, ndërsa në rrugën nazionale Burrell Peshkopi lëvizet pa probleme. Njësit më problematike janë Lura, Kalaja e Dodës, Aras, Trebish dhe disa fshatra të njësi Zershan. Në Korçë, trashësia e borës shkon në 15 cm në zonat malore. Në segmentin rrugor të Dardhës lëvizet me zinxhir, ndërsa pjesën tjetër të aksëve nacionale është e kalueshme pa zinxhir. Disa fshatra të njësisë administrative Cerav në Pogradec, fshatra të Vitkushit, kanë probleme me energjinë elektrike. Reshjet e borës kanë mbuluar edhe zonat malore të bashkisë Librazhdit, Gramshit dhe Prenjasit. Trashësia në këto zona ka shkuar deri në 30 cm. Zona më problematike është njësia administrative Stëblev, ku u bllokuan për pak orë akset rrugore. Në pjesën më të madhe të bashkisë Prenjasit mungon furnizimi me energji elektrike, për shkak të dëmtimit të linjave të tensionit të ulët nga moti i keq.